U lapa për kujdesin e periudhë të gjatë. Prandaj objekti ka psuar dëmtime të mëdha gjatë kësaj kohe. Stadiumi Adem Jashari tashmë nuk i ngjan as pak atij kur zhvillua ndeshja e parë pas pranimit kundër Haitit. Megjithatë të enten, stadiumi u përmend nga kryeministri Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë. Për shqyrtimin e mëtem të kërkesës për shpronësim për realizimin e projektit për renovimin dhe rekonfigurimin e stadiumit olimpik Adem Jashari në Mitrovicë. Më pas në fjalin e tij, zëvendës ministri i Mjedisit dhe Infrastrukturës Avni Zogjani tregoi për procedurat në vazhdim. Departamenti i shpronësimit pas përfundimit të procedurave të kontrollimit në aspektin teknik dhe juridik të kërkesës ka konstatuar përmbushjen e kushteve ligjore të nenit 348 dhe 44 të ligjit për shpronësimin e pronës së palojshme dhe kërkon nga qeveria Republikës së Kosovës që të nxjerrë vendim me të cilin miratohet shqyrtimi me temi kërkesës për shpronësim për interes publik i pronave të palojshme për realizimin e projektit. Ndërsa kryeministri Kurti më pas zbuloi edhe shifrën që u miratua për renovimin e stadiumit Adem Jashari. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve ka sjellë për aprovim propozim vendimin për ndarjen e mjeteve buxhetore për MKRS në shumë prej 3.2 milion euro për zbatimin e projektit të renovimit stadiumit Adem Jashari. Sa i përket fillimit të punimeve në stadiumin Adem Jashari, u bë ditur se kjo do të ndodhë sapo të përfundon procesi shpronësimit, e i cili pritet të ndodhë shumë shpejt.